Koment për urdhër arrestin për zotin Kajmakun? S'kam koment. Nuk keni? Si do të procedohet më tutje? Si do të zëvendësohet kryebashkiaku? Faleminderit. Po pse të kemi një koment për këtë? A, me mua e kishit gjithë të, thashtë e kishit me ulësium për... Keni një koment, zëtë? A, keni ju një koment? Para, si një koment. Në dyrën krotarve? Absolutisht nuk e mbështesun. Çështje që në çështja e tij personale, si ka vepruar dhe kaq. Çështje që normalisht që nuk mund ta mbështes. Kur Këshilli Bashkiak do veproj për të bërë komandimin e kryetarit të ri? Ky është çështje institucionale që nuk mund ta them unë. Faleminderit.